Përshëndetje të gjithë ju që po na ndiqni. Pas një dite plot me aktivitete, jemi së bashku për të trajtuar një temë diskutimi e cila padyshim se do t'ju pëlqej. Të gjithë ne që punojmë duam që të jemi të sigurt në vendin ton të punës. Duam që shëndeti në punë të funksionoj ashtu siç ne e ndërrojmë. Siguria dhe shëndeti në punë është i rëndësishëm për secilin individ i cili ka një kontratë pune dhe dëshiron të bëj punën e vet ashtu siç është e bazuar në kontratën e tij. Megjithatë, se sa janë punëdhënësit ata të cilët e zbatojnë ligjin kur bëhet fjalë për sigurinë dhe shëndetin në punë. Si qëndron shteti ynë Kosova në këtë legjislatur, sepse në kuadër të ditës ndërkombëtare për sigurinë dhe shëndetin në punë, gjithmonë apelohet që vendësimi të ngritet dhe secili prej nesh, secili individ të punoj më shumë në këtë çështje. Janë ekspertët të fushës ata të cilët angazhohen në baza ditore që të punojnë më shumë për sigurinë e shëndetit në punë, riskun e tyre në vendin e punës dhe gjithçka që ka të bëjë me rrezikshmërinë. E kush më mirë se i ftuari i ditës së sotme do të analizoj këtë çështje dhe këtë problematik, të cilën besoj se do ta ndiqni me shumë vëmendje. Kam të ftuar në studion time për bashkëbisedim zotin Gzim Zërca, ekspert në fushën e shëndetit dhe sigurisë, mirë se erdhe. Njërit edhe përfaqësues i shoqatës kosovare për siguri të shëndetit në punë, Kosha, e njohur kështu. Faleminderit zoti Gzim që pranuat të jeni pjesë e diskutimit ton, pikërisht në një kohë kur të gjithë përgatiten për të shënuar vendjesimin ose thjesht ngritjen vendjesuese për sigurinë e shëndetit në punë. Jo të gjithë e din se sa është i rëndësishëm shëndeti në punë. Çfarë nënkuptojmë ne me sigurinë e shëndetit në vendin e punës? Atëherë, zonja Eldita Sepori, ju falenderoj për mundësinë e dhënën nga ana juaj, nga shtëpia mediale prestigjioze TV-Syri, për elaborimin pak a shumë të trajtimit të problematikës së vendeve të punës, të cilat rezultojnë shpesher fatkesisht edhe me aksidente në vendet e punës. Sa për këtë pytësuaj, siguria dhe shëndetin punë realisht paraqitet si kurse një fush e jashtëzakonshme multidisciplinare, komplekse dhe është pjesë përbërëse e procesit punës në çdo subjekt juridik. Sa ka rëndësi, gjatë bisedës së sotshme do të trajtojmë edhe aspektin e elaborimit respektivisht qartësimit të nevojës e përmirësimit të kushteve të punës në çdo vend punës. Prandaj, ne si shoqatë kosovare për siguri dhe shëndetin në punë, me të vetmen veprimtari nga fusha përkase, po mundohemi përmes anëtarëve tonë që janë të pjesë përbërëse të Koshës, të japim kontributin tonë në përmirësimin e kësaj gjendje faktike. Duke nisur parimit që vend punës pa rrezik nuk ka, dhe probabiliteti respektivisht risku në vendin e punës i barabart me zero nuk ekziston, atëherë duhet me pas të qartë se në rastet e caktuara ndodhemi në atehun e thikës thënë ma shkurt mes jetës dhe vdekjes. Të thotë, çdo gjë varet nga masat parandaluese mbrojtëse të cilat janë të nevojshme me u implementuar respektivisht me mund të marë nga ana çdo punëdhënësi, respektivisht kompanie në Republikën e Kosovës. Sa riafrohemi fund prillit, sikur bëhemi më të zëshëm me fushata sensibilizuese për të shënuar ditën e sigurisë së shëndetit në punë. Megjithatë, a është e mjaftueshme vetëm ky fund prill të jetë një ditë ku të gjithë do të ngrisim zërin ose do të hapim sytë që vendet e punës duhet të jenë të sigurta për secilin njerëz? Unë konsideroj që bazuar në rëndësinë e kësaj fushe, jashtëzakonisht është pak, respektivisht është e pamjaftueshme që vetëm në ditën ndërkombëtare për siguri dhe shëndet në punë, e cila është 28 prilli i çdo vitit vijus, dhe java tretë e vitit vijus e tetorit, shënohen aktivitetet të ndryshme. Unë konsideroj që rëndësia kësaj fushe kërkon me qenë konsistente në implementimin respektivisht aktivitetet e ndryshme të nduar-duarta gjatë gjithë vitit, njësën nga fakti se çfarë rëndësie ka kjo fushë. Po, konsideroj që përshmërit tona janë që në të armën do të kemi
aktivitete gjatë gjithë vitit. Prandaj, edhe propozoj që të organizohen tureza të rumbullakta, trajnime, informata, sepse baza e sigurisë së shëndetit në punë qëndron në faktin e parandalimit. Pjesë përbërës e parandalimit është informimi i mirëfillt, konsultimi, bashkëpunimi i balansuar mes punëdhënësve dhe punëmarrësve dhe trajnime të ndryshme. Ju njëkohësisht keni pasur fatin të ndiqni me dhjetra trajnime edhe në rajon, por edhe në shtetet të ndryshme të botës, edhe të shihni eksperienca të ndryshme. Nëse ngrejmë një paralele për shteteve ku keni marrë aftësimet e juaja profesionale, në raport me shtetin ku jetojmë ne, legjislatura tona, sa na mundësoj, se sikur e kemi në mendje se në shtetet e zhvilluara, çështja e sigurisë është element kryesor në vendin e punës, e të ne duket si kur kemi qaluar pak në këtë drejtim. Po, se për këtë pyetje suaj, une kam qenë pjesëmarrës gjatë përvojësime në këtë fush 20 vjeqare, kam pas fatin të vjoj trajnimet ndërkomtare, e që kisha pas dëshirë të veqoj trajnimin profesional që është mbajtur në Osaka të Japonisë, aty kam viju trajnimin të azom 2 muaj e gjysë, ka zgjatë që ajo eksperiencë e fituar atje, thënë të rëshë mbje keshë, po nuk kumë pasë mundësi me e përqu, respektivesh me sjellë, ashtu si që kumë pasë vetë dëshirë, për arsy sepse e titullë të trajnimit në Japoni ka qenë parandalimi smundjeve profesionale dhe mbrojtja ambientit punës. Ndërsa, situata jonë, në përgjithësi, nga siguria dhe shëndetin punë, e me tekst të veçantë, tek shëndeti, Vjekesh që duhet të them, por qalon paka shumë. Sa e përket legislacionit në përgjithësi, siguria dhe shëndetin pun është mbulushmeria saj legislative është në nivelin e dëshiruar. Po, në ligje që ndroj mirë. Po, shkërqyshem, sepse, për qërësin e juaj, ligji 04-1961 për siguria dhe shëndetin pun e ka të transpozune, respektivisht të harmonizune direktiven amë të Bashkimi të Evropian për siguri dhe shëndetin punë, direktiva 89-391, njëherit dhe i kemi 90 regulore, të cilat janë të gjithashtu të inkorporuane direktivat AM. Pra ndaj, soj, për këtë legislacionit, qëndrojmë shkëqyshëm, por sa po arrim me i jetësu, respektivesht me i implementu në vendet e punës, lënë vend për të dëshiruar. E, nëse i referohemi asaj që para ligjit të gjithë jemi të barabart, e nëse ligji na thot një diçka të tillë, ndërka që implementimi nuk gjen vend, atëherë diku është faji, është i lehtë kuptohet ku është faji. Po, plotësisht keni drejt. Republika e Kosovës, legislacionin siç e potencova më e ceka më herët, po se do një ligj të shkëlqyshëm dhe 19 rregullore të cilat derivojnë nga ky ligj. Institucionet të cilat kredibile, të cilat miren me bikqyrën e zbatushmërisë së këtij legislacioni, respektivisht inspektorati i punës, siç e dim gjithë ne dhe në çdo pronësim timin, po përsëris që çalon në këtë aspekt, jo ka aspekti profesional, sa ka aspekti i numrit të pamjaftueshëm të inspektorëve të punës, të cilët janë të angazhuar në kuadrat e inspektoratit të punës. Prandaj konsideroj që sa ma parë institucionet tona qeveritare të interferojnë me rritjen e numrit të inspektorëve të punës, konsideroj që me siguri më të madhe edhe rezultatet në teren, respektivisht, siguria dhe shëndetin punë ka me qenë në një stat apo në një nivel më të lartë në çdo subjekt afarisë, sepse çdo gjë varet nga Bikëqyrja e zbatushmërisë së këtij legislacioni përkatës. Jemi të vëdijshëm se, jo vetëm në nivel vendi, por në nivel rajoni, në botë dhe gjithkund, ka raste të aksidenteve në vendin e punës. Kush më shumë e kush më pak, shumë prej tyre mund të përfundojnë me fatalitet e disa me probleme tjera shëndetësore. Si që ndronë Kosova në këtë drejtim, kur është fjala të aksidentet në vendin e punës, dhe pastaj si trajtohen këto raste? Realisht, në Republikën e Kosovës, do të thotë në vendin tonë, për në përsëritën një numër i parafërt i aksidenteve, duke fillu nga viti 2019, kur kemi pas diku rrëth 20 aksidente me fatalitet që kam përfunduar, 21-22, gjitha këso vite, si që potencova, diku rrëth 20 aksidente me fatalitet. Por,
Vitin e kalum i kemi pas 15 raste aksidente me fatalitet. Në vendin e punës. Në vendin e punës. E tash, nga 15 aksidente me fatalitet, me keqardhe duhet potencuar, si pas bazuar në raportin e institucionit kredibil në këtë rast inspektoratit punës, 12 vdekje ka ndodhë në veprimtarin e ndërtimtaris. Do të thotë, këtu kemi, ta quaj asesori, një formën e papërgjegjësisë respektivisht kujdesit më të shtuar që është e nevojshëm sepse vetë pasqyrimi i këtyre 12 aksidentit jep me kuptuar që është masa e nevojshme interferimi respektivisht kontributi më i madh për mirësimin e gjendjes sigurisë dhe shëndetit në punë. E në tjetër rast, mua si njohës i kësaj fushë më pengon edhe fakti që shëndeti disi në ka qalon kove të fundë mbiqyja e shëndetit pontorve gjatë ushimit dhe mëtarisë, sepse nëse kemi aksidente që derivojnë nga veprimtaria apo mos veprimtaria apo mos kujdesi gjatë ushimit dhe mëtarisë, ne kurse si nuk jemi në gjendje me pas apo me kry një hulumtim të mirë fillë, profesional, në kuadër të dëmtimit të shëndetit, të punëmarësve tanë në për subjektet afarisë. Do të thotë... Si nënkuptohet kjo, t'ju bëjmë më qartë shikuesve, si mund të dëmtohet shëndeti në vendin e punës? Cila është ajo siguria? Nga të kush mund të dëmtohet shëndeti? T'ju bëjmë më qartë. Në kuadër të subjekteve tona, vendin tonë afarisë, kemi veprimtari të ndryshme. Do të thotë, dëmtimi shëndetit ndryshon në relacion me aksidentin e vendit të punës, sepse dëmtimi shëndetit bëhet në një afate kohore më të gjata. Do të thotë nëse aksidenti është momental, smundja profesionale derivon nga aktiviteti profesional dhe manifestohet pas një afati kohor. E tani, unë e konsideroj që është mase e nevojshme që të bëhet një hulumtimi mirë fillt për subjektet afariste, po gjithsesi vlen të potencohet se për momentin shëndeti lanë vend për mbikëqyrje shëndetësore e punëmarësve lanë vend shumë për përmirësim. Kur e them këtë, bazohen në një fakt. Republika e Kosovës i ka dy institucione kredibile qeveritare, të cilat respektivisht profesionale, të cilat mirën me trajtimin e shëndetit të punëtorëve. Po. Këtë rast është Qendra Kombëtare e Mjekësisë Punës në Gjakov dhe Instituti i Mjekësisë Punës në Obiliç. Gjersa Qendra Kombëtare e Mjekësisë Punës në Gjakov punon e ushtron aktivitetin e saja me një të vetëmin specialist të mjekësisë punës. Numri i mjekëve të mjekësisë punës është shumë i vogël. Pamjaftueshëm. Këtu deshta të dalë, zonë Andita. Qendra Kombëtare e Mjekësisë Punës në Gjakov ka një specialist mjekësisë punës, ndërsa Instituti Mjekësisë Punës në Obiliç ka tre. Që do të thotë në krejtë Kosovë e në 4? Krejtë Republika Kosovës i posedon veç 4 specialistat në mjekësisë punës. E në raport me rajonin si qëndrojmë? Rajoni, gjdo shtetë, se ne nuk mund të krasojmë me Evropën e zhvillume për momentin. Ne bazojmë në shtetët e rajonit. Kuptohet. Në këtë rast, nëse Kosova i ka 4, Republika Shqipërisë i ka 130 diçka, bi 100 gjdo shtetë që na kofizan i ka bi 100 specialistat në mjekësisë punës që e në aktivë. Pastaj, ata të gjithë e kanë të definuar apo të funksionalizuar listën e smundjeve profesionale. E të këne edhe kjo ende nuk është finalizuar. Ka qenë propozim i Këshillit Nacional për Sigurinë dhe Shëndetin në Punë, këshillit cili është organ këshillëdhënës për institucionet qeveritare, para 4 vite, e patëm pregatit, po për shkak se regullimi i Këshillit Nacional për Sigurinë dhe Shëndetin në Punë bëhet në atë formë, bazuar në procedurën e rregulluarës përkohëse, që udhëhes është ministri aktual i punës apo i shëndetësisë. E u nisëm nga fakti që shpesh na ka ndodhur me ndryru aspektet e qeverisë tonë edhe proceset kanë ngelë në gjysmë. Po konsideroj që vetdia është në përmirësim e sipër, në përgjithësi, konsideroj unë nga të gjitha këtëret dhe me shpresën që shpejt do të rritet numri i inspektorëve të punës. Po, edhe a do thotë kjo që ka mungesë të njerëzve, të studentëve të cilët duan të specializojnë për shembull për profilin që ju e... E saj, për këtë aspektit edukativ apo arsimor, ne ende nuk kemi një institucion kredibil të akredituar për
të ushtruar profesionin e edukimit për gjenerata të reja nga, në formë specifike nga siguria dhe shëndetin punë. Dhe edhe kjo aspekt është ka nevoj për një shtytje profesionale, edukative, në gjitho formë tjetër. Por, konsideroj që besoj edhe shpresoj shumë që përfasust e punëdhënësve, punëmarrësve, janë të obligun me ngrit zërin në kërkesat e tyre për përmirësimin e gjendjes së përgjithshme. Pavarësisht që ata përgjithshmëria të nëshë institucionet qeveritare të evaluojnë apo të shtyjnë përpara të gjitha aktivitetet apo angazhimet, gjithsesi nevojitet edhe ngritja e zërit nga aktorët të ndryshëm që janë të fokusuar respektivisht të kyçur në procesin e punës. Nëse ekzistojnë departamente të veçanta brenda qoftë sektorit publik ose qoftë sektorit privat, ata do duhet që bashkarisht me punëtorët të iniciojnë këto situata dhe të shihet çka është rrezikshmëri në punë, të përmirësohet, të bëhen përmirësime, në mënyrë që e pson një punëtor të mos e psoj tjetri. Nëse ju thatë që në ndërtimtari ka pas raste, do me thënë vetëm në vitin e fundit. Ne sot edhe amatër që jemi shofim gjatë rrugës duke punuar pa rregullsi të punëtorve, pa mjetet të punës, të ngjitur lartë, shkollët e pa kufizuara si duhet. Do me thënë, këto janë prezente edhe për syrin amatër, lërëm të juve profesionistëve. Po, dhe kudo mund t'i hasësh? Po realisht, si që potencova pak ma heret, siguria dhe shëndetin punë bazohet kërkëput në aspektin e parandalimit. Kuptohet. Ato që potencu t'ju pak ma parë, tek masat parandaluse mbrojse. Unë konsideroj që esenciale dhe nevojshme është për punëmorësit tonë, në vendin tonë, që spari të informohen në formën e përgjithshme për një zhvillimin e një aktiviteti profesional të sigurt. Pastaj konsultimet, pastaj trajnimet të ndryshme profesionale për fushat përkohëse apo specifike, dhe në fund vinë pajisjet personale mbrojse. Sepse, si që thash, në ndërtimtari kemi pas 12 raste, shumica rasteve të aksidenteve me fatalitet e të gjithë ne e dim që çdo banor i Republikës Kosovës, çdo familjar, kur e përcjell familjarin e vetë, në aktivitetet profesionale dëshërën mi kësi shëndoshën mirë. E mui mi e imaginu që fa situate kër i këthejet në atë gjendje. Kështu që unë e konsideroj që mbrojtën nga lartësia të zonë në objektet ndryshme të larta nuk të mbron pajisja personale, sa të mbron rripi sigurus dhe edukimi, informimi për nevoj, për kujdesin matë mazë gjatë ushtrimit vëmëtarisë. Pastaj kemi elementin e stresit, i cili nuk është trajtuar fare në Republikën e Kosovës, një komponent jashtëzakonisht kyç në të cilin interferon edhe kontrata punës, niveli pagës, pajisjet personale, mungesa trajnimit, mungesa informimit, mungesa udhëzimeve profesionale për përdorimin e pajisjeve të punës. Të gjitha këto qojnë në mulli, arse mujmë shprejnë këtë formë, në të mungesës adekuate të informatës së bëllshme, për çdo punë marës për me ushtru veprimtarinë, e në tjetën ko shkaktojnë edhe stres tek angazhimit të tëre. Zotit Zërta, po më intereson, do të ndaloj këtu tek aksidentet. Cilat janë obligimet e punëdhënësit në rast se një punëtor i ti aksidentohet me fatalitet? Në raport me familjen pastaj, si është specifikuar me ligjet tona? Atëherë, zona Eldita, nisur nga fakti që legislacioni i ynë përkatës nga siguria dhe shëndetin punë, punëdhënësin e shef apo e ngarkon me përgjithësi, kryekëput 100% për çdo lëndim, dhe më thonë e bën përgjithës për çdo aksident vend punës, njëjtën kohë, edhe përveç aksidentit me fatalitet, edhe të aksidentit leta apo të rënda, prapse prap përgjithësia është së pari dhe 100% kryekëput e punëdhënësit të subjektit juridik. E tani, obligim ligjor gjithashtu është edhe mbulëshmëria shpenzimeve për mjekimin apo kurimin e punëtorit i cili aksidentohet në vendin e punës. E nëse ka afat kohor, nëse problemi ti mund të jetë i vazhdueshëm për disa vite? Saj përket aspektit të invaliditetit, nëse me ndonin këtë rast, ne ende përbazohemi sepse nuk e kemi të reguluar sferën e sigurimi social. Dhe në këtë rast, ende
subjetet tona afariste që ushtrim vëmëtari në vendin ton ende po orientohen nga kompanit e sigurimit personal. Dhe për momentin veshin këtë form, form tjetër të kompenzimit, nuk kemi. Por pe kemi rezultate kur pe ka pa di personale apo individuale apo të subjektit afarist, si zgjidhen përmes gjykatës, përmes vendimeve të gjykatës tonë në vendin tonë. Veç kjo formë, përndryshe, aspekt ligjor për përsaktim të mirë fillt të nivelit të kompenzimit ende nuk kemi ligjërisht të rregulluar. E më intereson të di risku në vendin e punës. Ju e thatë shumë herë edhe në fillim të bisedës që nuk ka vend të punës pa rrezik. Do të thonë por shkolla rrezikshmërisë ndryshon. Sa kemi ne një kulturë individuale, ne të cilët kërkojmë të punësohemi, që të dimë rrezikun e punës mbi të cilën jemi të punësuar. Nëse nga ana punëdhënësit mungon informata. Po kështu edhe ligji përkas për sigurinë që në punë, ne një 16 i këtij ligji, e para shef përgatitjen respektivisht vlerësimin e çdo vendit punës. Për një urit e juaja, vlerësimi i rrezikshmërisë bëhet kryet për vendin e punës, sepse me një vend punës mundet me qenë punësun apo identik disa punëtorë. Kuptohet. Do të vlerësimi i rrezikut kryet për vendin e punës, ndërsa punëmarrësit trajnohen për punë të sigurt. Trajnim profesional nga fusha e sigurisë dhe shëndetit në punë. Do të thotë obligim ligjor është që çdo subjekt juridik të bën vlerësimin e rrezikut për vendet e punës. Pe potencoj çdo subjekt juridik në kontestin që shumë subjekte konsiderojnë që vendet e punës të tyre janë të sigurta. Por procedura për përgatitjen e dokumenteve, respektivisht kjo procedurë për kryerjen e vlerësimit të rrezikut për çdo vend punës, ngarthen në vete katër faza, të cilat janë jashtëzakonisht të rëndësishme. Faza e identifikimit të rrezikeve, që konsiderohen në atë vend punës, pastaj është faza e vlerësimit, faza e përcaktimit nivelit përmes kalkulimit, dhe në fund propozohen masat shtesë, përveç masave që ndërmarrë deri në atë moment, masat shtesë për uljen e nivelit të riskut. Do të thotë, detyra apo vlerësimi i rrezikut nuk është asgjë tjetër veç përcaktimi nivelit momental të rrezikut dhe me propozimin e masave shtesë parandaluese me më gjithë mundësia dhe forma për me ullë nivelli i riskut. Kjo është një prej metodave më të sofistikuara të cilat në krejt vendet e Evropës kryhen vlerësimet e rizikut në vendin e punës dhe ato subjekte juridike të cilat nuk e kryhen këtë procedur, japin përgjegjësi ligjore në këtë rast. Ne kemi me dhjetra kompaninë në Kosovë nivel vendit të cilat fatmirësisht veprojnë me veprimtari të ndryshme. Por sa ata janë të kujdesshëm që veprimtarinë e tyre, nëse është me ngjyra, nëse është me medikamente të ndryshme të cilat natyrshëm mund të dëmtojnë shëndetin e për sa numri i vogël i inspektoriatit do të ndikonte që të mos ketë mundësi me i përcjellë të gjitha ndërmarrjet siç ndrojnë ato në raport me prodhimin e tyre. Prandaj edhe në propozova të gjitha këtërt jemi të obligun. Pa, po ja që... Bas profesionalisht, po dhe moralisht me dhe në kontributin tonë këtë sferë për me e ullë qëtë nivelin e rrezikshmërisë. Për qërësin e juaj e përmendet faktor të rrezikshmërisë, respektivisht e rrishet nga faktor të kimik, kemi biologjik, kemi fizik, kemi mekanik, do të thotë nga pajisjet e punës. Gjitha këto janë pjesë përbërëse e procedurës së përgatitjes së dokumentit vlerësimit të rrezikut. Hajde, din me qep, hajde, din këtë maqinë, hajde, të pa i trajnu punëtorët, pa rrit me pa mirë situatën, sa i ndoshta e din me qep më një maqinë që ka qenë ndoshta ma e përparshme, tash teknologjia është avancu dhe nuk din dhe natyrshëm mund të afus dorën, gishtin. Ne kemi rast para 10 viteve në vendin, në komunën tonë kemi pas aksident për shkak kësaj eksakt si e thatë ju, por për qartësinë juaj, çdo punëmarrës, si që punëtësova ma herët, duhet, apo punëdhënës e ka obligim punëtorët e vetë, punëmarrësit e vetë, të i trajnoj për punë të sigurt. Po ja që nuk i bëjnë, nuk e bëjnë. Po obligim ligjore kanë. Po nuk po kontrolohen, nuk po kanë inspektorat ko me i kontrolu gjithë dhe shpesh ndodhë që nuk bëhet. Po, për këtë arsye është një nevojë imediate
morit njume inspektime dhe në. Përgjithsi e punëdhënësve është me kriju ambient të sigurt, po, për shkak se është në legislaturën tonë. Por, se ata nuk e bëjnë të gjithë këtë, e di mund t'i dhe se cili prej njerës, sepse kemi njerës të ndryshëm familjar tonë të cilët punojnë në kushtet të ndryshme në përvendet të punës, ku ata punojnë. Që do të thotë, është një ngërç në këtë drejtim për nisma edhe iniciativa të punëdhënësve që me kriju një ambient të sigurt në vendin e punës. Ka ambientet të cilat e kanë ndoshta riskun më të vogël të rrezikut, ka ambientet të cilat e kanë riskun më të lartë të rrezikut. Kjo gjitha shkon në aspektin që çdo subjekt juridik duhet me pas të ndërtu me kulturën profesionale po, për ushtrimin e veprimtarisë. Për shumë raste, trajnime apo të reza të rëmbullar këta që po organizojmë, unë e prezentoj e kom një motën time personale që thomë se investimin sigurit dhe shëndet në punë rritë produktivitetin e çdo subjekti juridik. Deri sot subjektet tona ta kanë vizion punën e sigur, sepse në fillim bisedës e potencova. Siguria dhe shëndetin në punë është pjesë integrale procesit punës. Po, do të thotë, kur një subjekt juridik nuk e ka kushtet e punës në nivelin e knashëm së paku, nuk pëtëm superlativ, atjera dhe produktiviteti i ti është maj vogën, sepse runa zatë me ndodhin një aksident në vend punës, shpenzimet me automatizm i rritët punëdhënësit në këtë rrasë, sepse duhet zavënsu, duhet me dhonë një pak shtes, duhet ligje obligon me i bo pageset të gjitha shpenzimeve për mjekimin apo shërimin e punëtorit të lëndun. E runa zatë me ndodhin dhe fataliteti, atjera përgjësia morale, financiare, bje krikput në bje punëdhënësit. Po edhe këto ndoshta gjatë verës, puna në temperaturat larta, që natyrshëm ndikon, sepse një shumë prej atyre punëtorve mund të kenë probleme edhe me shëndetin. Dhe pastaj nëse nuk ka një klim të mirë të punës, ai mund të lodhë dyherë më shumë, ose gjatë dimrit ambientet të ftohta. Nuk është që nuk i kemi pa në qendra tregtare ambientet të ftohta, unë ti dhe secili që kemi shku në rolin e konsumatorit. Plësish keni drejt, me rëmbullëksu këtë pikë në juve që e potencut, dëshërëja të e potencu një fakt. Kuadrët gjithësësi për ndërlidhemi me procesin e vlerësimit riskut në vendet të punës. Përshkak se pjesë përbërse e këti procedura po procesi është edhe matit mikroklimatike në këtë rast. Zhurma, dridhet, ndryqimi, temperatura, këtë janë këta faktor që ndrykojnë në shëndetin e punëtorit. Prape potencoj, nuk është çdo gjë e lidhën veç me aksidentin. Mund brengos fakti i nivellit jo të knashëm të mbikëqyrjes së shëndetit apo kujdesit të shëndetit të punëtorëve në vend punës. Në këtë rast, obligim, apo bazuar në ligjin për shëndetësi, obligim e ka mjekësia punës, që lënë vend për të dëshuruar për përmisim të jashtëzakonshëm, sepse si që potencum numrin enorm të vogël specialistëve të mjekësisë punës. Pastaj legislacionin përkatës, mungesa smundje e listës smundjeve profesionale. Dhe çka nën kuptoj bëjmë të qartë, çka nën kuptoj me çit listën e smundjeve profesionale, që nuk po që nuk dëmtimi i shëndetit punëtorëve në periudha më të gjata. Po. Sjell deri te si rezultat i aktivitetit profesional me një vend pune, sjell smundjen e cila derivon me një rezultat negativ, siç jemi të informuar apo siç po ballafaqohemi çdo ditë. Dua po të thë një fakt, për shembull për një juri të juaj edhe të shikuesve tan, rasti për shembull i smundjes asbestosa. Asbestoza është smundje e cila derivon nga aktiviteti i punëmarrësit në një hapësirë të mbyllur apo në kontakt me kjo pjesa salonite, salonite të ndryshme që janë prodhuar përpara dhe ne ende kemi objekte në vend të tjegullave, i kemi mbulun me ato gjyrë e hirtë. Është një material kryekëpot që elementin kryesore ka asbestin. Dhe gjatë prodhimit të tyre, apo demontimit, apo së shmanësi veç kontakti me të, gjdo person e thith asbestin në formën e fibrave të cilën ngulitën në mushkëni. Dhe me kalimin e kohës, një afatit kohër, krijohet karsinomi dhe nga i cili të gjithë ne e dim që rezultati ka, si edhe në fund. Pra ndaj, edhe mbikëqyrja shëndetësore, që është obligim ligjor për punëdhënësin gjithashtu, që e obligon
Po në vënsin. Dhe më thënë, ato certifikatat mjekësore të punëtorëve duhet të jenë, çfarë periudhe kohore të ripërsëriten ato? Se jo njëherë hynë në punë dhe mos më e përsëriten ato. Realisht, edhe bazuar. Fakti që po thu ndryshon situata. Realisht bazuar në legjislacionin ton, çdo punëdhënës ka obligim që një punëmarrës ta angazhojë në aktivitet profesional veç pas posedimit apo sjelljes së certifikatës së gjendjes shëndetësore. Sepse kuadrit të certifikatës të gjendjes shëndetësore, çdo punëdhënës informohet me gjendjen faktike shëndetësore të atij punëmarrësi të ri apo atij ekzistuesi. Prandaj edhe ligji obligon punëdhënësit të ndryshëm që në afat të kohore, një herë në 3 vite, çdo punëmarrës të tij ta orienton me i kry analizat respektivisht me sjell certifikatën e cila pashyron analizë, pashyron analizave një EKG dhe mendimet e disa specialistave të fushave të ndryshme kardiolog, oftalmolog, otorinolaringolog dhe në fund specialisti mjekësisë punës e konstaton në bazë të raporteve të mjekëve të tjerë nivelin a është i aftë apo i paaftë për ushtrimin e veprimtarisë në atë vend punës. E ku ta marrim ne atë specialist mjekësisë punës kur kemi numrin kaq të vogël? Po për momentin, po unë jam zhgënyer në këtë fakt zonë Eldita dhe për faktin që për shkak shumë kontrollime mjekësore të bëhen në institucione që nuk janë të licencuar respektivisht nuk e adresojnë problemin në formën më të nevojshme. Në këtë rast, ne kemi në Gjakovën apo në regionin e Durrëzinit është qendra kontrollore mjekësisë punës e cila mirët ekskluzivisht me analizat e tilla dhe institucionet kredibile si që janë ushtria e jon i kryin vizita sistematike një herë në 3 vite në qendrën kontrollore të mjekësisë punës në Gjakovë. Pastaj Feronikli, Keki, gjitha këto janë të orientuara në kryimin e analizave respektivisht sigurimin e atyre certifikatave në institucionin e mjekësisë punës në Obilish. Unë shfrytëzoj rastin që punëdhënësit të ndryshëm të i ftoj që vendi më kredibil dhe aspekti i sigurisë së atyre certifikatave mjekësore është qendra kombëtare e mjekësisë punës në Gjakovë dhe Instituti i mjekësisë punës në Obilish, sepse aty kemi edhe specialistat e mjekësisë punës, të cilët do ta kenë një pasqyrë reale. Me siguri, me siguri. Edhe diçka, duke pasur gjithë këto vështërsi të rini, sepse po natyrshëm po kuptojmë ku jemi edhe si qëndron ligji. Sa keni bashkëpunim me kompanitë, sa ata thirrin ekspertë si ju që me i njoftu njerëzit tjerë të cilët ndoshta nuk e kanë profilin e caktuar, në mungesë të profilit shkollor, si që thatë, por të ngjajshëm me profilin tuaj të paktën ta dinë ta bëjnë punën e tyre mirë. Po, ne si vend i ri, si shtet i ri, kemi arritë të ndërtojmë institucionet kredibile sa i përket kësaj sfere. Dua të them që nga viti 2018, Republika Kosovës, respektivisht Ministria asaj kohë, Ministria Punës e Mjekësisë Sociale, ka ndërmarrë disa hapa në përgatitjen e legjislacionit respektivisht rregullore përkohëse për sigurimin apo zhvillimin e procedurës së certifikimit të personave fizik nga fusha sigurisë dhe shëndetit në punë. Në të njëjtën kohë, pas një intervali kohor, këta persona fizik, respektivisht me sigurimin e titullit të ekspertit për sigurisë dhe shëndetin në punë, rregullorja përkohëse ju ka mundësuar që me e kriju subjektin juridik, me e regjistru dhe në të njëjtën kohë me e licencu këtë subjekt juridik në Ministrinë e Punës dhe Mjekësisë Sociale të asaj kohë, respektivisht tash Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve, që edhe sot e kësaj dite tani ekziston në kuadër kësaj ministrie prapë Komisioni Profesional. E tani me krijimin e kuadrave të reja është rrit mundësia për përmirësimin, edhe ky është një indikator, një aktor jashtëzakonisht i rëndësishëm që konsideroj që është duke dhënë atë mundësinë apo të dhënë një farë forme edhe kontributin e tyre në përmirësimin e gjendjes së përgjithshme. Por gjithmonë siguria dhe shëndetin punë, sikurse që evaluan teknologjia e prodhimit edhe siguria dhe shëndetin punë kërkon ndërtimet respektivisht aktivitetet ndryshme. Nëse ne e trajtum në këtë bisedën e sotit, për të cilën ju falenderoj përzemërsisht, një element, një aktivitet, vlerësimin e rrezikut për vendet e punës, ne në vendet e tjera e kemi të ndërtuar sistem, bojmë menaxhimin e sistemit,
Do të thotë, janë edhe një numër i madh i aktiviteteve të cilët janë të kyçur apo të bashkuar edhe nga të cilët krijohet sistemi i mirëfillt i sigurisë dhe shëndetit. Si duhet të veproj? Si është hierarkia e funksionimit këtij sistemi? Po, sistemi bazohet, për shembull, një aktivitet është dokumenti i vlerësimit të rrezikut. Elementi tjetër është trajnimi i mirëfillt dhe specifik. Ne për momentin jemi duke zhvilluar trajnimet profesionale në formën gjithëpërfshirëse me rrethparimeve të përgjithshme të sigurisë dhe shëndetit në punë. Por unë konsideroj që veprimtaritë e ndryshme, specifike, duhet të fillojnë me trajnimet specifike për vendet e punës apo për veprimtarinë. Po normal, me qenë orientimi që një pajisje punës në një vend specifik duhet personi apo punëmarrësi në këtë rast të trajnohet për përdorimin e asaj pajisje, sepse sa më tepër udhëzime për punë të sigurt, më atë pajisje edhe rrezikshmëria është më e vogël. Çdo aktivitet profesional e ul mëse. Se nuk e kemi ne shqiptarët shpesh mangësi tonën që instruksionet në udhëzime nuk është sikur i lexojmë në detaje që ndoshta ato janë elementi kyç për mos marr deri te një problem. E për çfarë arsye? Na mungon ajo. Kultura e trajtimit të udhëzimeve të pajisjeve për punë të sigurt. Po, për çfarë arsye, deshta ta potencoj edhe një fakt që edhe obligim ligjor ka pandhënësi me i angazhu qëta ekspertat që jenë të certifikuan, sepse ata jo që japin në kontribut madhor të quaj apo profesional, sepse duhet përvoj, se vetë certifikimin nuk e krijon ekspertin e mirëfillt, kërkohet përvoja më e gjatë, po normal. Ndeshë dhe atë kohët me problemet dhe pastaj po. Ajo krijon përvojen, po vetë fakti që e ka personi përgjegjës për sigurisë dhe shëndet në punë, një subjekt juridik të punësuar, ajo bën e përcjell faktikisht implementimin e masave për andaluse mbrojtëse, sikur se që në trajnimet, kur s'ka ndonë, sepse edhe trajnimi e ka fatin kohër ligjor, 3 vite. Sepse vje drejt të ndryshimit e vjes teknologjike, ndronë në përsebit të juridike, që duhet reformohemi apo të trajnohemi për teknologjinë e re. Pra ndaj, përdurimi i udhëzimeve për punë të sigurt, për çdo pajisje të punës, esencial është për çdo punëmarrës. E, përderi sa jemi, unë edhe ti edhe të gjithë e dim se kjo nuk është në zbatushmëri të plot në Republikën e Kosovës, jo të gjithë ndërmarjet i kanë të punësuar ekspertët si që jeni ju dhe të tjere, i bie që jemi në dorë të fatit saj përket këtyre problemeve. Po, prapë konsideroj që vetëdija, zona Eldita ka fillu të përmirësohet. Konsideroj që gjendja nuk është e para 10 viteve apo para 5 viteve. Konsideroj që proceset apo angazhimet e punëdhënësve në këtë rast, sepse duke respektuar edhe obligimet ligjore, atyre përmirësimi, respektivisht angazhimi i këtyre ekspertëve është rrit. Por, në njëjtën kohë, legislacioni lejon që edhe me bo angazhime të subjekteve të licencuara për mbulishmërinë. Sepse nëse nisemi nga fakti që përgjegjësi kryesor për sigurinë dhe shëndetin e punës çdo subjekt juridik është punëdhënësi, atëherë edhe legislacioni deri te numri 50 të punësuarve ja mundson me gëzu atë drejt, respektivisht me pas drejt me ushtu vetë veprimtarin e mbikëqyrjes së sigurisë dhe shëndetit në punë. E nisëm nga fakti që, si që dim ne, subjektet tona afariste janë të kurzuar në kuptimin e plasmanit apo veprimtarisë pozitive të tyre në formën gjenerale, atëherë me rritjen e veprimtarive të tyre, respektivisht plasmanit të produkteve të tyre, i jepet mundësia me angazhu në marrëdhënie të rregullt punës çdo ekspert. Sepse fjalia e parë ime ishte, siguria dhe shëndeti në punë e ndon jetën dhe vdekjen, dhe derisa ne nuk e kuptojmë që sinqerisht edhe jam në gjendje unë dhe të gjithë të tjerët, njerëzit e kësaj fushë, respektivisht ekspertat, me ju dokumentu që angazhimi i punëdhënësit, investimi i tij në përmirësimin e kushteve të përgjithshme për sigurinë dhe shëndetin e punë dhe krijimin e vendeve të punës të sigurta si e rrit produktivitetin e tij, ne do të jemi në këtë nivel. Por konsideroj që ka zhvillime pozitive në këtë drejtim. Punëtorëve tanë të përditshëm, krahas padrejtësive të mëdha që ju bëhet, atë do ta trajtojmë në një moment tjetër me kushtet e punëtorëve, kanë mungesë të sigurimeve shëndetësore. Shumë kompani, qoftë private, qoftë ato publike, ju mungojnë sigurimet shëndetësore. E kjo në një farforme, nga aja fillon ajo neglijenca e tyre?
Po, plësish keni drejt, nisëm nga fakti. Unë personalisht vi prej dy institucionëve. Punoj në një institucion publik ku nuk kam sigurim shëndetësor, punoj në një institucion privat ku kam sigurim shëndetësor. Do më thënë, nuk është që publiku e privati shpesh nuk pi bëjnë atë diferencen. Zbatushmëria e legislacionit, respektivisht ligjit 04-1961, për sigurit e shëndetë punë, ka zbatushmëri si në sektorin publik, si privat, si publiko-privat. Do të thotë, askush përveç nuk vlen ky ligj veç për veprimtari specifike, si që janë forcat sigurisë Kosovës, policia dhe zjarfiksit. Ata e kanë sigurisë shëndetë në punë, komponentën e saj, e kanë të regullun me legislacionin vetë intern, apo të mbrendshëm. Por, ata që e potencut, ne ende nuk e kemi si çdo individ e din, ne sigurime shëndetësore, ligjin për sigurime shëndetësore, ende nuk e kemi të funksionalizuar, po flitet, po vjen e po shkon. E afatet ku orë për kalonin, po shkojnë vitet, ashtu. Pra ndaj, deri me sot, apo në këtë ko, barë kryesore, po B&B, kompanit private të sigurimit të përgjithshëm, ku është inkorporuar edhe sigurimi individual i individve. Shumë kompani jenë të implementu këta vlenë të potencohet, sepse nëse deri pa 3-4 vite nuk e kanë implementu këtë obligim, respektive nuk e kanë respektu, tani ka shumë kompani fatmirësisht të cilat këta kanë të regullune për mes kompanive të sigurimeve. Që në një farë formë është një loj lehtësimi për ata punëmarrësi, me siguri. Zoti Zërca, edhe diçka, duke u gjendur në një situatë të tillë, në raport me rajonin, si që ndrojmë me rastet, qoftë aksidenteve, qoftë riskut të vendeve të punës, ose në botë, sa është numri njerëzve të cilës mund të jenë të dëmtuar? Fatbarësisht, këto ditë jemi, kosha, shushata jonë Kosovare për sigurisë së shëndetit punë, është pjesë përbërëse e menaxhimit të një projekti quhet Balkan Oshnet Network, do të thotë regional, ku janë të inkorporuar edhe shtetet që na kufizojnë. Do të thotë se të gjitha 5 shtetet jemi të inkorporuar, po mendoj të angazhuar në implementimin e aktiviteteve nga fusha sigurisë dhe shëndetit në punë. Do të thotë kemi një rit bazike rreth situatave në këto shtete të ndryshme të Ballkanit Perëndimor, respektivisht të shteteve të cilat janë përreth nesh. Dhe konsideroj, dhe është nevojshme të potencuar që ka aspekti legislacionit, ne qëndroj mos do shta dhe ma mirë nga ndonjë shtetë. Nëse Republika Kosovës e ka Këshilli Nacional për Sigurinë e Shëndetit Punë, ka shtetet e rajonit, së është më rëndësi cilat, ama ka shtetet e rajonit të cilat nuk e kanë atë organ, apo atë organ këshilldhënës. Ende, ne e kemi. Po, numri aksidenteve është mëj malë të këneja, po në rajon për shambu? Është mëj me deklaru që është ingjajshëm. Vitë pas vitë ndryshën një ma tepa, ama aty që ndrojnë të gjithë një mesatare. Sepse realisht edhe sigurit edhe që në punë, nuk e ka ndonë një interesim në shtetet rajoni, më të masë sësot që e ka Republika Kosovës. Po, ka vend për përmisim, veç në faktin që me rritjen apo angazhimin e një numër më të madhë të personave të cilët e bojnë bikëqyrën e zbatushmëri së këti legislacioni, atjerë konsideroj që ne qak kishim pas mundësi më ardhe në top të bikëqyrës së kësaj fusha. Kam një familjar timin i cili është aksidentu në vendin e punës në Gjermani, dhe që ka ndodhë, për pos që shteti, vendi i punës i vetë dhe shteti ku ka jetu, atje e ka trajtu problemin e ti shëndetësor, jarë zakonisht mirë, a i ka zgjedhë pastaj edhe për një vit me u rehabilitu, psikikisht me vetën e ti për problemin që i ka ardhë. Tek ne, nuk është që ka ndodhë një situatë të tilë ndo njëherë. Dhe më thënë e ka pasë edhe atë anën psikologjike më bështetje për indërmarjes. Dhe për atë e zonë e lita potencova që mbiqyja shëndësore, punë marzve tonë ka vend dhe apsir që lenë për të dëshurë për diçka ma mirë. Por, konsideroj që me angazhimet e kove të fundit, edhe mjekësia punës, sepse për një rritë e juaja, mujnë e kalume kemi pasë një konferencë një ditore, ku kanë qenë aktert kryesor që miren me shëndetin e punëtorve, si që është zëvënës ministra për shëndetësi, pas të udhësja apo kryetore e Komisionit Parlamentar për
shëndetësi dhe mjeqenie sociale dhe një numër prej disa deputetëve dhe është trajtuar kjo temë dhe kam marrë pjesë aktive në këtë konferencë dhe konsideroj që ka fillu të ketë barem sensibilizim më të madh për nevojat e përmirësimit të gjendjes faktike e saj përket shëndetit të pakte, kur flitet edhe ka nisma, atëherë gradualisht mund të vim aty ku duam ose aty ku na detyron ligji. E kur mungoj nismat, atë rreziku është permanent. Permanent. Po, gëzon edhe një fakt tjetër që ka shumë aktorë që janë të involvuar në përmirësimin e gjendjes përgjithshme nga siguria dhe shëndet në punë. Për me theks dhe veçan tek shëndeti, sepse ka organizata apo shoqata jo qeveritare të cilat po mirën me trajtimin, hulumtime të ndryshme dhe në këtë kontest edhe organizimi apo anëzhimi i aktiviteteve ditën e 28 prillit, do thotë këtë sot do jetë orientuar në sensibilizimin e opinionit për përmirësimin e gjendjes së përgjithshme. Dhe ka shumë shoqata të cilat janë të involvuar. Vlen të konsiderohet apo të potencohet që nëse bazuar në një deklaratë, një përfaqësuesi të punëmarrësve, që brenda një viti, në një subjekt juridik madhor, një gigant kosovar, për shembull, ka diku deri në 30 raste të vdekje si rezultat i angazhimit profesional prej moshës fundore, prej moshës gjatë të 2 deri në moshën gjatë të 7 vjeçore, dhe ka derivuar me humbje të jetës, atyre, sinqerisht, është masë e nevojshme me u trajtu, sepse nisun nga disa analize që i kemi kryer ne si shoqatë, në 100.000 punëtor të angazhum apo punëmarrës në Republikën e Kosovës, i kemi diku 35-6 raste që përfundojnë me fatalitet, me aksidente në vend punës, me fatalitet. Atyre, edhe une si rezime e këtij takimi, e kësaj bisede, konsideroj që edhe një humbje e jetës, një e vetme gjatë vitit, është një gjë madhore. Prandaj, konsideroj që është nevojshme që ne, të gjithë profesionistët e kësaj fushe, bashkërisht me përfaqësuesit e punëmarrësve, punëdhënësve, të japim sy, të japim kontributin tonë si nga aspekti akademik, edukativ, ndoshta edhe nga aspekti profesional, që gjendja faktike të përmirësohet, të shkojmë në orientimin që sinqerisht shëndeti i punëmarrësve në çdo subjekt juridik të jetë në nivelin më të lartë të kujdesit, e jo plasmani apo profiti subjektit juridik të jetë në vendin e parë. Por gjithsesi shëndeti është më rëndësi. Derisa nuk e kuptojmë që siguria dhe shëndeti në punë është esenciale për çdo familje kosovare, për çdo individ, ne do jemi në këtë gjendje. Po konsideroj që me bashkëpunimin e ndërsjellët, me aktivitetet të ndryshme, do përmirësojmë këtë gjendje. Edhe një thirrje për punëtorët, që edhe ata të kenë një kulturë individuale për veten e tyre, të dinë ku të ruhen, si të ruhen, të kujdesen dhe të marrin shumë seriozisht se cilin instrukcion nga profesionisti. Unë e konsideroj se... Hajtë se së më gjenë gjohë, hajtë se unë e di, hajtë se që jam të përditshme këto. Bashkëte, zonë Eldita dhe shtata potencej, nëse ka obligime që derivojnë nga ligji për kasë për sigurit dhe shëndetën punë, që obligojnë përmëdhënësin me ndërmarë disa aktivitete, apo shumë aktivitete, e njëre për ta ishte dhe vlerësimi rrezikut për çdo vend punës, unë konsideroj dhe bëj apel të punëmarësit tanë, që nëse përmëdhënësi i siguron masat parandaluse, mbrojtëse, në këtë rast pajisit personale mbrojtëse, vendosja skeleve, të kryhen apo të amaren obligim para se të fillojnë orarin e punës, të pajisin me pajisit personale të siguruar nga ana punëdhënësit. E jo të neglizhojnë në kuptimin që mu nuk më ndodhë, unë e di, sepse ne në mbizitërën momentet caktune, ajo pa përgjësia profesionale dhe nga një moment edhe i të kalojmë mundësit apo një ujtë tona. Ne konsiderojmë që dim nga një gjdo gjo. Po vetëm, kur ti vetë she ingjinierin që shkon në vend të punës, së bashku me mjeshtrit, pa pajisje, atëherë është një neglizhence ati të madhet që do t'i shek të atjertë. Pra ndaj edhe përgjësia në gjithë subjekt juridik derivon nga punëdhënësi, respektivisht pronari kompanis, ka menageri vend punishtës. Ata që do t'i monitorojnë punimet. Ata kanë obligim
të partë me implementu të gjitha masat respektivisht përdorimin e pajisjeve personale mbrojtëse, sepse në fund-fundit në pasqyra dhe punëtorët tjerë se si duhet sjellen në vendin e punës. Falënderit zotit Zërza, u kënaqja bashkuroj të mos kemi harruar diçka pa përmendur për të nxjerrur ndoshta konkluzionet e këtij diskutimi të sotëm. Çfarë harruam? Besoj që i prekem shumicën e temave, por duke nisur nga fakti që siguria dhe shëndetin punë nuk është një proces kompleks, është një fushë multidisciplinare, konsideroj që shumë elemente nuk i kemi diskutuar, po konsideroj që dhe jemi gatshëm, kur të keni nevojë për trajtimin e kësaj teme dhe në një auditum pak më të gjerë se është nevojshme, do i trajtojmë këtë temë sepse është një nevojë imediate që ngritet vetdia dhe cilësia e ushtrimit të sigurt të çdo veprimtarie në çdo vend punës. Faleminderit shumë për kontributin edhe për mundësinë që u bë pjesë e diskutimit tonë. Mersi, ishte imja. Faleminderit për mundësinë. Ne ndahemi këtu bashkë miq të televizionit Syri. Besoj se zoti Zërza është përpjekur profesionalisht të trajtojë se ku duhet të jemi të kujdesshëm ne që jemi të punësuar, e gjithsesi edhe ata të cilët japin punë dhe ofrojnë kushte të mira për punë, sepse çdo gjë lidhet me shëndetin tonë. Mirëmbetshi dhe kujdesuni për vetën tuaj.